Çmimet janë ende të larta në supermarketet amerikane, por inflacioni është më i ulët se vitin e kaluar. Papunësia është në një nivel të ulët prej 3.5% dhe pagat po rriten. Presidenti Joe Biden thotë se përmirësimet kanë ardhur si pasojë e politikave të tij ekonomike. The strongest economy in the world. Kemi ekonominë më të fortë në botë. Kënaqësia në vendin e punës ka arritur në nivelin më të lartë në 36 vjet. Ne kemi nivelin më të ulët të inflacionit krahasuar me ekonomitë të tjera të mëdha të botës. Megjithatë, shumica e amerikanëve thjesht nuk e shohin këtë. Sipas sondazhit të fundit të organizatës Ipsos, 56% e amerikanëve nuk e mbështesin mënyrën se si presidenti Biden e ka trajtuar ekonominë. 69%, duke përfshirë më shumë se gjysmën e demokratëve, thonë se ekonomia është në gjendje më të keqe se 5 vjet më parë. Presidenti nuk është vërtet në gjendje të komunikojë në mënyrë të qartë tek njerëzit disa fitore të mëdha legjislative, si ligji i reduktimit të inflacionit. Ka një shkëputje këtu, thotë Nellery Newell nga organizata Ipsos. Sondazhet tregojnë se shumica amerikaneve nuk janë në dieni të ligjeve të ndryshme që kanë patur si synim përmirësimin e ekonomisë, të cilët presidenti Biden i kanë nënshkruar. Por ata janë të vetëdijshëm për inflacionin e lartë që kanë përjetuar për më shumë se një vit, një çështje që ata thonë se është më urgjente për vendin. Pavarësisht udhëtimeve të presidentit për të vënë në pas suksesin e politikave të tij ekonomike, ajo që ka më shumë rëndësi për amerikanët është se sa paguajnë për artikujt që ata blejnë.